Ndërsa tani miq të mi të dashur, do të flasim për një lojë, cila titullohet Crux, një video game që do të që gjendet realisht edhe në platformën e lojrave Steam. Detajet do i diskutojmë, do i flasim bashkë me themeluesin Lek Saçia. Lek, përshëndetje. Përshëndetje, Qendres. Atëherë, unë do doja që këtë bisedë ta fillonim duke na dhënë sa më shumë detaje sa i përket kësaj loje, sepse është vërtet interesante dhe gjëja më e mirë që e bën akoma më unike këtë lojë është se është ndoshta ndër më të veçantat në Kosovë. Si nisi e gjithë ideja për të realizuar një lojë të tillë, Lek? Ok, faleminderit Qendres. Do Crux është projekti jam i parë në platformën PC, do të cilën e kam lansuar në platformën Steam për distribucion global. Përvoja jeme me zhvillim të lojrave, sigurisht nuk është kjo këtë projekti i parë, jam në këtë industri që tashë 8 vite, kryesisht në platformat mobile për Android dhe iOS për me cilat kom punu me kompani të jashtme për zhvillimin e tyre. Crux më ka ardhë si ide i ka disa vite, më të tregu drejtën, rreth vitit 2019-2020, dhe gjatë kohës e Covid-it, ja kom nisë me punu në këtë projekt, kur kam pas kohë të lirë, dhe vitin e kaluar ka vendosur, ka ardhë koha që një projekt i kësaj matësie më në fund të zhvillohet në Kosovë, dhe ja kam dediku vitin e kalum për zhvillimin e kësaj loje, e cila më në fund u lansua javën e kaluar. Dhe ka rivër shumë i lik. Atër tani na prezento me Crux, qka përmban kjo loj? Da, kjo Crux është loj e zhanërit Arena Shooters dhe të zhanërit Roguelike, dhe më thonë është përzimi e dy zhanërit. Arena Shooters mund t'i njohim ne që i jemi pak më të vjetë, janë lojrat e videove të 90-ta, lojrat të cilat e kanë bo konceptin e video lojrave në shtëpit të famshëm, pra lojrat si Doom, Quake, Unreal Tournament, lojrat me cilat unë vetë jam rritur dhe ma mërmenja që shumë të tjerë në Kosovë. Këto lojra nuk janë më dhe aqë të famshme ditë të sot me se që janë zavëmsuar, po egzistan hala një grup i njerëzve si kurune i cili i adhuron këto lojra dhe ka qefti luaj. Pra ideja jeme ka qenë me kriju një lojt këti lojt të cilin mundet lojtare të luaj vetë. Pra këto lojnat e vjetra kanë qenë multiplayer të cilat i lu me lojtare të tjerë, me qenë se ata lojtare të tjerë nuk janë më aq aktiv, kom dashur ta krijoj diçka që e përçan që atë ndjenin e aty në videolojrave të asaj kohe në mënyrë ku një lojtar mund t'i përjetoj këto në mënyrë vetanake. Loja ka edhe nivele për t'u kaluar, apo jo, Lek? Po, këto prahen zhanëri i dytë, i cili është roguelikes. So, roguelikes për nga natyra janë loja me nivele, dhe qëllimi i tyre është të kryhen një numër i niveleve më në një kohet të caktuar. Dhe në asë lojtarë nuk arrinë t'i krya e të kthejt në fillim të lojës. Pra edhe Crux është kështu nga natyra, janë 13 levela total në lojë, gjatë një sesionit të lojës lojtarit kam një shfaqë 7 për i tyre, dhe qëllimi është mi kry këto të 7-at. Nëse nuk arrinë të kryhet njëra për i tyre, atë lojtarë kthejt në fillim. A, interesante. Lek, pra, loja duhet që të blijet në mënyrë që më pas të kesh qasje në të gjitha ato që farë ofrën, apo jo? Po, pra kështu është ndryshimi pra që kemi në platformën e PC-së, në krasim me platformën e lojrave të telefonit, është që në telefon i presim lojnat të jenë papare dhe mas në monetizimit të bëhet me antë të reklamave apo microtransactions, ato gjërat e vogla që mund të blejmë në ndalojës. Në anën tjetër, në platformën PC që ka presin lojtartë, nuk është reklamat, nuk i dojë reklamat, as pak, kështu që monetizimi mund të bëtë vetëm në formë ku loja është në shqitje për një qmem të caktua, dhe pas taj lojtari e ka atë lojë për gjithmonë, dhe nuk i lypët mua as një cent në të ardhë. Lek, në mënyrë që kjo lojë të vijë në verzionin e saj më të mirë, treguat se keni punuar shumë një përkushtim shumë të madhë. Keni punuar vetëm apo me dikë? Pra zhvillimin e lojës e kom bo vetëm në të gjitha aspektet. Ka qenë pjesa sfiduse, po edhe pjesa makinaqme e lojës. Pra unë jëmë programer për nga profesioni, po në lojë është kanë shumë a shumë punë, sësa vetëm programimi, dhe më thonë ka pasë dhe kryimin e modeleve, artit, dizajnit grafik, zërave, muzikës e këto. Pra sfida ka qenë mi bo të gjitha këto vetëm. Por duhet të përmendë që gjatë zhvillimit kom pasë dhe ndimën e plët zhvilluesve tjerë të Kosovës që jam,
të cilët më kanë ndihmuar me testim. Lojtarë të tjerë që e kanë luajtur lojën shumë para se të kryej dhe më kanë jap feedback që më shumë me mbrit dhe versioni më i mirë i lojës që mundet më bo. Unë disi jam shumë kurioze të di se si krijohen, realizohen këto gjëra dhe disi nuk e di pse kam përshtypjen se nuk është lehtë që të krijohen ato. Cila është ndoshta pjesa më sfiduese e punës së krijuarit, për shembull në këtë rast këtë lojë lek? Kisha me thonë janë disa pika. Pika pa është, si që thash ma herë, sfida është mi bo ketë qëto aspekte, këto profesionet të ndryshme që shkojnë në zhvillimin e një lojës. Për aspekti i programimit dhe aspekti artistik i lojës, të dyja të kërkojnë dy puna shumë të ndryshme. Do me thonë, është bajgi sfiduese me mujtë mi bo të dyja. Pra edhe është normalit për shumicin që punojnë në grëpë. Diska tjetër që ka qenë sfidu, se ka qenë mungesa e njohurive institucionale, t'i themi, dhe në thonë me qenë se nuk ka pas projekte të kësaj natyres, të kësaj matësie, për parë në Kosovë nuk ka pas edhe kanë me pytë për detajet e voglat e zhvillimit të cilat mundën me lujtë rol matë madhë në të ardhme. Dhe më thonë qëllimi, njona pe qëllimeve të këti projekti pashtu ka qenë me arritë këtë njohuri se qësh funksionan. Jo vetëm zhvillimi i lojës, si që tash kom përvoj 7-8 vjeqare në zhvillim të lojnave, po edhe që shkon komplet produksioni në këti projekti të kësaj shkallë me distribucion global. Tani, lojra është lansuar edhe në Steam. Si po shkon, sepse ka shumë pak kohë prej se kur është lansuar? Është tu e arritë qëllimet e saj, pritshmërit janë arritë. Unë po ashtë edhe shumë komente pozitive. Besoj të kanë lumturuar, sepse kur e bën një punë me një përkushtim të madhë, natyrisht se dhe komentet që merë më pas kanë një domethënie. Po, absolutisht. Në fond, një lojë është lojë vetëm nëse tjetër kush e luan. Nëse rrinë vetëm në kompjuter të amin, nuk ka pas kur farë qëllimi e projekt. Po fakti që një kam brima së në kësaj kohë me u lansua dhe me shku të njëz një përkejt botën me u testua dhe mu me arrit kënaci lojtarë pe lojës, është shumë e vlefshme për mu. Po pra, Lek, ne e thamë se ne si generata pak më të vjetra ndoshta, i dim këto lojra e gjitha këto, por a mendoni se si popull i duam, po i duam tani? Videolojrat? Absolutisht. Absolutisht. Kom pa, taj pikspari, të gjithë vina kujtohet kër Bad News Eagles në Counter-Strike ja ka njështë me pas sukses të madhë, sa të popularizuar janë bërë në për kretë Kosovën. One përveç zhvillimit të lojna dhe mirëna dhe me aspektet të komunitetit ku kryojme evente për trajnimin në gjansave në zhvillim të videolojave. Në gjanë sa kjo, zdo me tonë që studenta mundu të jenë edhe profesionist vetëm që virë me mësu ma shumë për procesin e zhvillimit lojnave. Dhe gjithë ka pas të për shumë interesim në Kosovë, edhe për ka aspekti zhvillimit, edhe për ka aspekti luajtjes. Në kujtojtë edhe kur kam qenë në shkollë të filore të mes me ketë mas ditët mas shkollë, si që ishim në internet kafe të luajt. Videolojat nuk menoj që qëtash jam bo populore në Kosovë, ma mërme edhe që janë konë për një kohë shumë të gjatë. Edhe që vazhdojnë të jenë, pra e thatë shumë mirë. Lik, unë të falenderoj për këta minuta që ndatë, në mënyrë që ne të kuptojmë më shumë saj përket lojës të të lënë ne e prezentuam ta shesa minuta, urojmë që të shkojmë mirë e mbarë e të pëlqerët të i mase shumë, edhe në aspektin dërkomtar, pse jo, për të i kufinjve. Falenderit. Falenderit juve.